Si të duk, si të duk. Dhe Se ishte një protest këto janë. që organizatorët thanë do t'jetë një pjesëmarrje, bashkimi politik, le të themi, i krau të rithemelimit me vajtjen e bardhit dhe mbështetësve të ti në parlament, numrave që kanë parlament. Si të duk protesta në këtë frymë? Shiko, PD-ja, qoftë e bashkuar, qoftë e ndarë, ajo është, nuk mund të, nuk pretendoj që opozitës të përgjigjen më shumë se aq njerëz, dhe mendoj që ka kaluar, ka ikur koha e të bërit politik me protesta, apo me mitingje, sepse unë me protest nuk kuptoj një gjë tjetër që është më agresive, ajo është thjesht një tubim, njerëzit mblidhen, dëgjojnë disa mesazhe, disa fjalime dhe shpërndahen. Sa do që tjetë pa kënaqësia e qytetarve, aty do mblidhet një përqindje modeste. E qartë. Dhe unë mendoj që nëse do të referohemi asaj që publiku shpreh në tërësi problemet, pakënaqësitë që kanë me qeverisjen, numri pjesëmarrësve është i vogël, sado që të mblidhen në sheshe. Por mendoj që më shumë se sa kaq që kjo ishte një lloj përurimi nga ana e Partisë Demokratike i ribashkimit të dy pjesëve më të mëdha të saj, E qartë, edhe po pse ishte bindse kjo protest për të thënë që vërtet u bashkuan dhe tek e fundit vërtet po lëvizi diçka te opozita apo si të duk? Un mendoj që lëvizja tek opozita nuk duhet vijë nga poshtë lart, por duhet vijë nga lart poshtë. Qytetarët janë të lodhur, qytetarët janë të raskapitur nga keqqeverisjet, njëra pas tjetrës. Dhe edhe nëse dalin ai sa dolën, unë mendoj që ka një lloj le të themi shpresë. Megjithatë, ajo gjëja e re që duhet lëvizi për të cilën ju po flisni apo të cilës i referoni, unë mendoj që nuk do vi nga njerëzit, do të vi nga lart, do duhet të jetë opozita, politika ajo që do duhet të prodhoj një ofertë, E kuptoj. t'u afroj qytetarve. Dhe atëherë që qytetarët të tregojnë nëse e mbështesin apo jo. E qartë. Ajo protestë organizua me shumë, ai miting organizua me shumë sforca, duke për gati 2 javë, duke shkuar derë më derë, duke u shpëndar fletushka, duke i kërkuar njerëzve që të vinë të protestojnë. Në fund, duhet pranojmë që nëse njerëzit, jo që s'kanë arsye për të protestuar, në Shqipëri ka arsye për të protestuar nga 365 ditë në 368 ditë të vitit. Qytetarët shqiptarë kanë të drejtë protestojnë dhe duhet të kishin protestuar nda çdo lloj qeverisjeje në çdo kohë. Por përgjithsisht hyn tek popujt që nuk reagojnë. E qartë, e Dhe qartë. nëse vërtet un mendoj që ajo që i mungon më shumë nuk është arsyeja për të protestuar, por i mungon arsyeja për të shpresuar dhe për të besuar.